Unë s'kam di që është fjala autik kur. Më bosh 3 vjeç, më kanë thënë, djali një gjallë. A je marrë, është djallë, të flasë e vonë. Si ka thënë, si s'mbjen fi kur më ra. Jeta është e dhimbshme, po me të rahu ladja është gjasur. Djalin kom të rrejt vetën, e ka ba gruja, se kam mi kërkohu shtetit, se më pësohu faktikisht për me kërkohu. Badë është jeshtë, me kemë morë po në vojtën, me nanën në vojtën. Zbardhet shkaku i vdekjes së një 75 vjeçare në Vil Bashtovt Kavajës. Vrasësi është i biri që e dhunonte fizikisht të amën. 35 vjeçari u që arrestua raporton se vuante nga problemet shëndetit mendor. Kjo përbën tragjedinë e fundit, në një radhë të gjatë ndodhish, që ka për autor persona me aftësi ndryshe. Spektrit e autizmit, sëmundjet mendore, po njojnë një prapje alarmante në shoqërinë shqiptare. Shpesh, faktori është vetë dora e njeriut. Këtu jemi në Vaun e Dejës, një bashki e vogël në veri të vendit që raporton shifra masive të autizmit dhe sëmundjeve mendore. Fshatrat të caktuar raportojnë statistika të frikshme, a i sa numri të smurve mund të barazohet me banorët e shëndetshëm. Të pas parasysh mungesën e shërbimeve në territor dhe të pas parasysh vlerësimin e nevojave imediate për këto fëmijë, ofrimi i shërbimit në familje sidomos, kena pat arsyeshme që neve të përgjedhim një grup, një target grup për 25 fëmijëve, pjesë të cilëve janë edhe fëmijët me spektrin autik, për të marrë shërbimin në familje dhe shërbimi që ofrohet është terapi individuale, terapia psikologjike dhe fizioterapia. Por nevojat janë shumë të mëdha, sepse i gjithë territori nuk mulohet me shërbimet e tjera për aftësi në kufizuar, dhe do të thotë që ne këtë shërbim e kemi të pambuluar. Këtu duhet të përveshim mangët shteti, të filloj të bëjë investimet serioze, nuk është absolutisht diçka e lehtë, por kërkon që të fillon të punohet dhe nuk mund të mbështetemi dot mbi këtë fakt që suporti do jetë vetëm familjar, sepse thjesht është e pamundur. Sipas censusit të vitit 2011, në Vaun e Dejës, në fshat dhe qytet, jetonin gjithsej rreth 30.000 banor. Të dhënat e censusit të vitit 2023 ende nuk kanë dalë, por mendohet se sot aty nuk jetojnë më tepër se 20.000 banor. Në disa fshatra, vështirë se shikon njerëz. Nga ta pak që kanë ngelur, një pjesë e konsiderueshme janë me sëmundje të spektrit autik apo probleme të shëndetit mendor. Zyrtarisht, raportohen mbi 1.000 persona me probleme, por këtu flasim vetëm për shifrat e raportuara. Numri të smurve në të vërtet mendohet se është 2 deri në 3 herë më tepër. Ka nga ta që refuzojnë të pranojnë se kanë fëmijë me autizëm, çrregullime mendore apo ndonjë diagnoz tjetër. Të tjerë nuk janë paraqitur asnjëherë te mjeku për të kuptuar problemin e tyre. Ligji e ka përcaktuar qartë dhe kodi familjes rastet e monitorimit të organeve vendore dhe qendrore, të cilat në mënyrë të drejtpërdrejtë nëpërmjet funksionimit të tyre monitorojnë këto familje apo monitorojnë zona të saktuara ku mund të ketë rritje të rasteve të problemit të shëndetit mendor apo mund të ketë problematika të sjelljes së individëve të cilët janë në vështirësi për shkak të paaftësisë tyre. Por çfarë është autizmi? Fjala autist vjen nga greqishtja dhe do të thotë vetvetja. Autizmi prek 3 fusha kryesore të zhvillimit, ato të ndërveprimit shoqëror, komunikimit dhe mënyrën e sjelljes. Diagnoza e autizmit është paaftësi zhvillimore gjatë gjithë jetës. Ajo ndikon në perceptimin e njerëzve për botën dhe bashkëveprimin. Personat me këtë çrregullim e konceptojnë ndryshe mjedisin që i rrethon. Para se të flasim për motivet e dyshuara të statistikave të rënda të sëmundjeve në atë komunitet të vogël, le të tregojmë nga afër dramën në familjet fatkeqe.
Jemi në fshatin Kosmaç, në bashkinë e Vau të Dejës. Ky është Ender. Ai është 14 vjeç. Diagnoza e tij është autizëm dhe skizofreni. Ai na pret me një pistolet lodër në dorë, ku na kërkon që të ndalojmë, pasi do të lajmëroj policinë e shtetit. Si tuti? Ku është policia shtetit? Ky nuk është një episod i panjohur për familjarët, fizioterapisten, motor Sofia Ukaj dhe psikologen Kristela Pietri, që takojmë vazhdimisht. Nëna, Agime Sulejmani, tregon se i biri ka lindur i sëmur, por nuk ka mundur të kujdeset për të, ashtu siç do të dëshironte. Ajo u divorcua nga i shoqi, i cili vendosi ta barktiste Enderin tek motrat e Nën Terezës në Elbasan. Një ditë para se Ender të bëhej 6 muajsh, motrat e Nën Terezës trokitën në derën e saj dhe pyetën nëse do të kujdesej për të birin apo do ta linte për të mos e parë më kurrë. Jam martu 2009, djali më fali Zoti. Kur më fali Zoti s'patën që me arrit, veç një bajrake me drasa. U diversova me burr, erdha të shtëpia, djalin më ka çu burrin në Elbasan, të motrat e Nën Terezës. Mësë nëna, ata kanë kërku nanën e vetë, a e pranon fëmin apo se pranon. Unë e pranova që ta arrez djalin, mos ta la rrugëve. Veç për të jetaj, as kërkën tjetër. Agimia u ribashkua me të birin, por një tjetër dram do të niste. Zgjedhja e saj nuk u prit mirë nga vëllezërit dhe motrat. Ata i kërkuan të largohej nga shtëpia e tyre bashkë me të birin. E vetmja që ju bë krah ishte nëna, e cila sot është 80 vjeç. Nëna e Enderit ka frikë se pas vdekjes së saj, ajo dhe djali do të mbeten mes 4 rrugëve. Ja, shtëpia që kam me nanën nuk është e jeme, është e vëlleznive, nuk kam as si sam temen. Nana jeme nesër me dik, as edhe i sam, nuk kam temen. Unë me një djallë mes në rrugë ma u. Për gjatë këtyre 14 viteve, ato janë përballur me varfrin. Shpesh, është dashur të gjejnë ushqim edhe në koshat e mbeturinave. Agime Sulejmani përpiqet të sigurojë të ardhura, duke punuar në bujqësi. Serat e banorëve apo çdo lloj alternative tjetër që mund të gjejë në fshatin Kosmaç. Me rritjen e djalit, sëmundja e tij ka avancuar, duke kthyer atë në një dhunues të nënës së tij. E ëma e mirë kupton dhe duron. Ajo ka vetëm një dëshirë, të mos ndahet nga i biri. Marrë me grushta, marrë me qatë kenë në dorë, marrë me atlete, si t'i hekon. Më vjen po qa kam e ba, kam u la, do t'adoraj. Do t'adoraj, nuk kam qa me ba. Si ka thane, si më vjen fi kur në ra. Unë nuk e di, mësaj jeta është e dhimshme, po me të rahu ladja është gjazur. Nuk e ka pri qefit as këtë. Po pri halli që s'ka në krya si sanë. Krizat e tij janë të papërballueshme për çdo. E vetmja mënyrë për ta qetësuar është ta dërgojë në urgjencë dhe të bëjë një gjilpër, e cila ka kosto dhe rëndon në buxhetin e Agimes. Nuk ka djallë nane që e monë veçëm, o mi bo gjilponin, o s'ka. Gjilponin që ja bëj atje bën 40.000 lek. Paktën për 2 herë në muj pa i herë. Së zbën do t'i bëhat gjilpona. Kur nuk marrin as pak terapi, situata është shumë e rënduar. Dhe nëse ne themi a mund të qëndrojnë këta në familje, pyetja është sikur ke një zgjedhje tjetër. Pra, a mund të qëndrojnë, a mund t'i mbajnë familjarët ta, apo duhet t'i çojnë në një institucion? Nuk kanë qa bëjnë, do t'i mbajnë aty ku janë, se nuk ka asnjë qendër rezidenciale apo institucion apo sistem që të mund të kujdeset për ta. Agime Sulejmani ka vendosur të durojë dhunën e djalit, por sipas informacioneve, janë disa raste ku pacientët me diagnozë të ngjashme mbahen në kushte të vështira, duke izoluar deri edhe me zinxhir. Kjo zgjidhje është për të shmangur tragjedi nga dhuna kundrejt familjarëve apo bashkëfshatarëve. Në vendin ton, nuk ka institucione që të mund të përkujdesen për këtë kategori, qendra multifunksionale apo ditore.
Aktualisht ne si bashki nuk ofrojmë, do të thënë e kena të pambuluar me shërbime pjesën e kategorisë së personave si të kufizuar të rritur. Bashkia me fondet e saj ka të pamujtur që të ngrej një shërbim për këtë kategori. Nuk kemi edhe nuk jemi të përgatitur për adultrin, për individët që janë adult me autizëm. Nuk ka qendra dhe nuk ka institucione jo vetëm për këta fëmijë, por nuk ka as institucione rehabilitimi apo rezidenciale për fëmijët që janë që shkojnë në moshën e adoleshencës apo shkojnë në moshën rinore, pra post-adoleshencës. Mbi vendosje e çrregullimeve të spektrit të autizmit, me ato të çrregullimeve mendore, apo edhe më gjerë, janë të rrezikshme dhe duhen trajtuar me shërbim të specializuar në çdo kohë. I tillë është edhe rasti i Enderit, që ka prekur moshën e adoleshencës. Unë i lutëm njerëzve që i kojnë zemë, njerëzve që i kojnë mëshirë, veç tjetojnë Agime Sulimani me një fëmijë, veç sot kënë mundësi me një. Janë më shumë se sa 50% e atyre fëmijëve që janë në format moderuara të rënduara, ose individ që kanë forma më të rënduara, sidomos kur kemi të bëjmë ata që kanë sjellje të rënduara. Problematika sjellore nga më të ndryshmet mund të jenë të mbivendosura dhe çrregullime të tjera, të ankthit, të depresionit, vështirësi, edhe psikotike. Çfarë ndodh me këta individ? Kush merret me ata? Një ndër fazat më të vështira me cilat përballen familjet është pikërisht intervali nga mosha e fëmijës tek të rriturit, dhe që përkon me fillimin e pubertetit ose të adoleshencës. Këtu jemi në fshatin Barbullush, ku takuam Navisën, 8-vjeçaren e diagnostikuar me epilepsi aktive, paraplegji dhe vonesa psikomotore. Për më tepër, ajo nuk mund të flasë dhe as nuk dëgjon. Vajza kanë që 8 vjeç, që 3 muajsh, që e kam po që ka bë krizat e para, do të thënë ka nxjerrë shkum nga goja, edhe që në atë moment s'ka e deri sot që 8 vjeçë nuk ka si ka reagu as me fol, as me të një gjumë, as me dorë, as i gjanë. Familjarët komunikojnë me të me vështirësi me gjuhën e shenjave. Kjo e bën të vështirë ndjekjen e një terapie, pasi nuk ka komunikim, dhe për këtë është e domosdoshme vendosja e aparatit të dëgjimit, për të cilin familjarët nuk kanë mundësi financiare. I bëjmë me zhej, i kena vu kufjet. I bëjmë me zhej që e bëjmë i herë në 6 muaj që e bëjmë për... Se është të rëgimi saj për njësaj, nuk ka si kohë bënë më mirë, se në gjanja shto njësaj, këndryshen, se ka si lloj ndryshimit. Shpenzimet janë që me zëri krym, kër shkojmë dhe Shkodër më duhet me lanë fëmijët në për lagja me mon, as me mon, kësh me zëri burri pa punë. Familja përbëhet nga 6 pjesëtar, 3 fëmijë, gjyshja dhe prindrit. Gjyshja është e verbër dhe në këto kushte e ka të pamundur të jetë një ndihmë në kujdesin për Navisën. Ka momente kur Navisa bëhet e dhunshme. Ka momente që është mirë, ka momente që e ka për kriza, bjen me 3-4 orë, në është kalën e 2 ditë dhe një shtori nuk e mëri me krejt, po lëvizje, si nxjerrë shkum për gojet. Nga kriza e fundit që kaloi, Navisa theu xhamat e dritareve të 2 dhomave të gjumit. Për shkak të moshës ende të vogël, Elma mundet ta vërë nën kontroll, por në të ardhmen do ta ketë më të vështirë. Përpjekjet e familjes janë përqendruar tek ajo për shkak të problemeve të shumëfishta me të cilat përballet e vogla. Vendosja e aparatit të dëgjimit do të lehtësonte komunikimin. Kjo do ju jepte mundësi mjekëve të punonin për ta përmirësuar sadopak gjendjen e saj. E kena pas deri 5 vjeç e kena pas këto në Shkodër, pastaj e kena një në Tiranë. Më thonë të shej, çojmë herën 6 muaj në Tiranë, po sa se na kanë dhënë shpresë të madhe për të. E çojmë te lekopedi për me mësu, për me fol, po sa është e kot se nuk ngjen. Në 2 herë javë si e çojmë, ditë mërkure, ditë premte, po me pagesa është 12.000 lekora. Pengesë e madhe për këtë familje, ashtu si edhe për të gjitha familjet e tjera,
është mungesa e ofrimit të shërbimeve në institucionet publike shëndetësore. Për gjithçka, ata duhet të paguajnë tek privatët, ku kostot janë të papërballueshme. Të vetmet shërbime që aktualisht marrin janë nga një projekt i bashkisë me një organizat tjetër, fizioterapi dhe shërbimin e psikologes. Aktualisht në Bashkinë Vaudes, ne po ofrojmë shërbim nëpërmjet projektit të mbështetur nga programi Askush mos metet pas faza 2 nga UNDP. Neve që në 2021 ne kemi aplikuar për herë të parë tek Fondi Social, tek Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në fakt neve deri më tani nuk kemi shpall fitues ndonjëherë tek ajo ministri për të marrë grante për këtë kategori. Në Vaun e Dejes, ku konstatohen shifra alarmante të diagnozave të autizmit dhe aftësive të tjera të kufizuara, shihet si domosdoshmëri krijimi i shërbimit të lëvizjes në familje dhe krijimi një qendre multifunksionale. Por aplikimet e pushtetit lokal kanë rezultuar pa sukses. Përballja me këtë numër të lartë personash me aftësi të kufizuar, kërkon financime të cilat aktualisht pushteti vendor e ka të pamundur t'i mbulojë. Pra në vitin 2023 kemi aplikuar sërish dhe ne presim që këtë vit të shpallemi, urojmë që të shpallemi bashki fituese për me ofru shërbimin në familje. Ne kena menuar që të ofrojmë shërbimin e lokopedit, që është një ndër shërbimet parësore dhe bazë për fëmijët e spektrit autik, shërbimin e psikologut, që është vazhdimsi sigurisht nga projekti të cilën ne mbështetemi nga UNDP, fizioterapistin dhe punojësin social. Dhe besoj që në qoftë se neve do arrijmë të kualifikona, do bëjmë një punë të madhe për këtë target group. Statistikat, bazuar në rastet e raportuara dhe ato të paraportuara, sugjerojnë përparapje masive të diagnozave. Një situatë që nuk ngjason me asnjë zonë tjetër për nga numri të sëmurëve në raport me popullsinë. Ndonse shifrat janë alarmante, edhe nëse fokusohemi vetëm tek raste zyrtare, ende nuk kemi një studim të mirëfillt për të dhënë disa përgjigje të domosdoshme, e më pas për të krijuar strategji përballjeje. Po, është e vërtetë që ne kemi dhe familje që kanë 2 antarë me aftësi të kufizuara, është e vërtetë kjo dhe është një problem shqetësues në fakt, sepse nuk janë një numër i vogël. Por shkaqet nga se kjo gjë vjen neve si bashki nuk është se kemi një studim mirëfillt, cilën munden na më thanë që kjo gjëja është deri diku e vërtetuar dhe kjo gjëja mund të jetë një shkak paktën e mbështetur në një dokument zyrtar. Në Shqipëri është çelur shpesh debati për mundësinë e prapjes së autizmit të shkaktuar nga vaksinat tek fëmijët. Por studimet treguan se vaksinat nuk kishin asnjë efekt të tillë negativ. Pretendimet ishin të pabaza dhe janë konsideruar shpesh teori konspiracioni. Dhe janë bërë studime në shkallë 500.000 vet, 1 milion vet, tashmë të ndjekur për 2 dekada e gjysmë dhe është zbuluar që s'ka asnjë lloj lidhje, asnjë lloj vaksine me asnjë lloj nga ato që quajmë neve shregullimet të spektrit autizmit. Faktorët mjedisor, ndotja e ajrit, renditen si element kryesor në shkaktimin e një sër sëmundjesh. Në të gjithë botën, po kryen studime për secilin element. Në vendin ton, pavarësisht se raportojnë shifra të larta të personave me autizëm, jemi shumë larg marrjes së masave dhe vlerësimit të faktorëve që ndikojnë. Dhe vitet e fundit vjen re më shumë, por rritja është parë që më përpara, po mund të jenë ndotës ndryshëm, të ajrit, të ujit, të zinxhirit ushqimor, po kryesisht ajri. Në bashkinë e Vaut të Dejes gjenden disa depozitime mineralesh metalor dhe jo metalor. Këtu përmendim depozitime bakri, magnezi, argjile, dolomite, zhiv apo mërkuri si shinjet ndryshe. Kjo konsiderohet një lëndë e rrezikshme dhe me efekte të rënda për shëndetin nëse përhapet në mjedis. Edhe lëndët e tjera, nëse përhapen përmes ujrave sipërfaqësor apo nën-toksor, mund të shndrohen mjaft toksike. Depozitimet e bakrit vijnë re në pjesën verilindore të Vaut të Dejes në kufi me Bashkim Puk. Në Koman gjenden 2 pika të depozitimeve të bakrit dhe zhivës. Në njësinë e Shllakut, në malin e Gzhoprës, vijnë re depozitime të magnezit. Duhet theksuar se në bashkinë e Vaut të Dejes ka funksionuar fabrika e pasurimit të bakrit në Mjed,
e cila është mbyllur në vitin 2005. Veç fabrikës së pasurimit të bakrit, janë operuar disa miniera, si ajo e nxjerrjes së zhivës në Koman, miniera e nxjerrjes së magnezit në njësinë Shllak. Sot janë ende aktive 2 miniera bakri në Karma. Ndërkohë, janë disa subjekte që kanë leje minerare aktive për shfrytëzimin e disa zonave. Në Karmë janë dhënë 2 leje, një prej të cilave për shfrytëzim të shisteve argjilore, tjetra për kërkim zbulim të bakrit. Në Bushat dhe në Melgush janë dhënë leje për shfrytëzim të karrierave të argjilës dhe në fshatin e ri për shfrytëzimin e gurve gëlqeror. Të dhëna këto që janë bërë publike në një analizë të thelluar për këtë territor në vitin 2017. Inside Story ishte në Gomsiqe, aty ku ende, duke ngjurmët e minierës së magnezit që ishte aktive shumë vite më parë. Siç ndodh pothuajse në të gjithë Shqipërinë, galeritë e minierave qëndrojnë të hapura, edhe kur nuk ushtrohet aktivitet. Kur ka reshje të dendura shiu, u i merr me vete të gjitha grimcat minerare që derdhen në prua. Përbërja kimike e ujrave është kryesisht hidrokarbonat magnezi kalcinuar, siç citohet në një raport vlerësimi. Sipas banorëve, uji që vërshon në prua merr tjetër ngjyrë, njëjtë si ndryshku, për shkak se shkëmbinjt kanë përmbajtje ekuri. Duke qenë një problem që vetëm thellohet ky e autizmit, prapja e lëndëve toksike përmes ujrave dhe mjedisit konsiderohet një prej pikave të dyshimit mbi situatën në zonë. Nga ambientin e marrim disa lloj efekte shpërthyese që këto gjene t'japin atë funksion e vetë dhe të çojnë si rrjedhoj në shfaqjen e spektrit autizmi. Një faktor mjaft i dyshimt që ndikon për sëmundjet e shëndetit mendor ka si shkaktare ndotjen nga metalet e rënda, që mund të prapen ujë, mjedis apo prodhimet që marrim nga toka. Pikërisht, ky është një prej dyshimeve për statistikat e larta në zonën e Vaut të Dejës. Ne u përpoqëm të zbulojmë diçka më shumë në lidhje me këtë pisë që dyshohet nga gjeologët dhe banorët e zonës, duke pasur parasysh hartën e pasur me minerale. Ne morëm 2 mostra ujë në mënyrë rastësore për të kuptuar përmbajtjen e mundshme të metaleve të rënda. Të parën në Gomsiqe, në lumin pranë minierës, që nxjerr mangan, dhe tjetra në një çesm të ujit të pishëm nga Rieti. Pas analizave të kryera, rezulton se treguesit për metalet kryesore janë brenda normave të përcaktuara në vendimin e Këshillit të Ministrave me numër 379 për ujin e pishëm. Ndonse janë në përputhje me normat e përcaktuara në legjislacionin e vendit ton, e kundërta ndodh me standardet e përcaktuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Referuar këtyre parametrave, treguesit në përgjigjet e analizave për 2 mostrat e ujit për metalet e rënda janë shumë fish më të larta. Konkretisht, te mostra e ujit të pishëm nga Rieti, kadiumi është sa 6 fish i normës OBSH, ndërsa kromi është 8 fish më i lartë. Në këto kushte, mund të themi si nevojiten përmirësime në këtë fushë për të siguruar shëndetin e qytetarëve, duke përshtatur ligjet me standardet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në krahasim mes 2 mostrave, konstatohet diçka që tingëllon sa e çuditshme, aq edhe alarmante. Rezulton se treguesit e ndotjes me metale janë disa herë më të larta te uji i pishëm i Rrietit se sa tek uji i lumit. Thënë më thjesht, uji i lumit në këto tregues rezultoi më i pastër se sa ai që më rri në çesmat e banorëve. Konkretisht, kromi është 6-7 fish më i lartë në ujin e Rrietit se sa në ujin e lumit. Gjithashtu, antimoni është 20 fish më i lartë në ujin e pishëm se sa në ujin e lumit. Kjo lë vend për dyshime të mëdha se çfarë ndodh me ujin.
genetik, ambient. Megjithatë është e vështirë të dilet në një konkluzion për motivet e situatës së rënduar dhe plot mister për nga përmasat. Faktorët përcaktues që ndikojnë në këtë situatë mund të jenë të ndërlidhur. Ajo që nevojitet është kryerja e studimeve të mirëfillta në këtë zonë. Ne ishim në disa familje në fshatra të ndryshme për të parë nga afër persona me aftësi të kufizuara dhe diagnoza të mbivendosura. Në familje të caktuara, ka më shumë se një person me këto diagnoza. Veç rregullimit të spektrit të autizmit, ka edhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, si skizofrenia apo vonesa të tjera në zhvillimin e fëmijëve. Shumë qasje të ndryshme mund të kontribojnë, por qasja më e rëndësishme dhe e panegociueshme në raport me zhvillimin, pra në kontribut të zhvillimit të fëmijës është terapia. Është e pandashme. Në fshatin Nel, Inside Story, ndaloi në familjen e Angelinit, një tjetër i diagnostikuar me çrregullim të spektrit të autizmit. Ai ndjek klasën e 10, ndërsa vllai i tij në klasën e 12. Në shkollë ma shumë për qëtë pjesë e kam shehu, ma shumë për qëtë simë se këto më straje hajtë ka ju e një hapësirë. Shef dika, pakën, kushe këtu ka me pa, vedëm ne. Babai, ndu e krepa, tregon se djali i tij shpesher kur nervozohet, është e vështirë ta kontrollosh. Për këtë arsye, ai ka përcaktuar një të afërm të tij ta shoqërojë në shkollë dhe të qëndrojë aty për të siguruar që nuk do të largohet nga shkolla. E shoqërojnë deri te shkolla, mos më me dal jashtë shkollës, se rregulli mos më dal para kyçën edhe sipër avllëis. Se ka bua provë, se kam qanë. Unë të 4 muaj, ka sjell 4 probleme. Menaxhimi i një fëmije me këtë diagnozë në shkollë është problem më vete. Shpeshherë, babai i Angelinit është thirrur të paraqitet në institucionin arsimor. Unë ka sjell probleme edhe të 4 herë për 4 muaj në shkollë. Deri edhe në polici kam qenë në. Ma shumë ka ngacmu se e kanë ngacmu. E këtë pjesë e di unë ku ka nerva me mo, shpej. Edhe në polici nga shohu i rradhë. Unë nga trohu me diga. Ai nuk e di se çfarë do ndodh në të ardhmen me të birin, por thotë se nuk pret ndihmë nga askush, aq më tepër nga institucionet. Ndoshta, mungesa e zërave të fortë për të kërkuar ndihmë nga shteti ka lënë pas dore programe të mundshme trajtimi të fenomenit. Djalin kom të rrejt vetën, e ka bëha gruja. Pjellë e jenë, ja. Sa kam një kërkohu shtetit, se më pësohu faktikisht për me kërkohu. Nuk do, asë i gjatë tjetër për i të mallit zëtë, vetëm për misat, ma mira. Angelini ka një vëlla dhe 3 motra. Edhe në këtë familje, ka pasur diagnozë të njëjtë edhe një prej fëmijëve të tjerë. Sipas të atit, njëra nga vajzat ka pasur probleme të ngjashme shëndetësore, por i ka kapërzyer dhe është martuar. Pak kam pasur edhe një vajzë, kur ka kalu mirë, si la dhe kam martuar. Është djale e flet vonë. Kështu ju përgjigjen shqetësimeve të Marte Barçinës për të birin. Disa mjeku zhvilloi vizitat e para. Kur ishte 3 vjeç dhe i biri ende nuk fliste, nëna u shqetësua për të dhe i lindën ndyshimet e para, se diçka nuk shkonte me shëndetin e tij. Ka formë rrepi dhe ngjyra jeshile. Bravo. Mbosh 3 vjeç, më kanë thënë, djali i gjallë. Ai e marrë, është djalë, do të flasë vonë. E kam qute poliklinika, në katë 2, në katë 3, nuk më menxa. Djemtë dhe vajzat nuk ndryshojnë nga njëri tjetri, thjesht mënyra e të folurit është tjetër gjë, pra të flasësh është tjetër gjë dhe të komunikosh është tjetër gjë. Dhe përmbushim ato profecit tona vetjake që ja shikon, nuk ka asnjë vështirësi. Ja ma tha dhe filania. Ja dhe i biri i filanes ka folur 5 vjeç me vonesë. Asnjë rast nuk i ngjan rastit tjetër. Fëmijët janë unik në zhvillimin e tyre. Lërin i shëmbujt e komshiut, e vllajt, e motrës, e kushuririt, edhe të fisit. Shifni fëmin tuaj. Nëse fëmia ka vështirësi dhe nuk ka folur deri në moshë të caktuar, apo ke një ankth dhe dyshon për diçka, shko te specialisti. Të vërtetën për djalin, Marti rrëfen se e kuptoi kur ishte në moshën 4 vjeç.
Megjithatë, deri në ato momente, ajo nuk ishte dëgjuar asnjëherë fjalën autizëm. Këtu dalim te mungesa e informimit dhe edukimit. E kam shku në Shkodër te doktores Greta Narashi. Ka thënë vetëm shoje djalin, e ka lëshu djalin, ka thënë është autik. Unë s'kam di që është fjala autik kur. Unë kam e këtë djal. I smur është autik. Dhe më thënë e ka smunin e zhvillu më shumë. Kështu më kanë thënë doktora Shtilinën. Po është e pamundur që ti të shkosh te pediatri, të shkosh në konsultore dhe mos të kuptosh që fëmia nuk të vendos kontaktin me ty. Nëse vetë pediatri nuk është i përgatitur, se jo gjithmonë, jo gjithë pediatrit janë të përgatitur për t'i konstatuar, janë të rrallë ata që e bëjnë, ka pediatër që e kanë më të ngushtë fushën e tyre, dhe do duhet kenë të atashuar disa protokolle, qoftë edhe një, po një protokoll të standardizuar, që i merr përsipër të shikojë disa element, ato dritat e kuqe, që paralajmërojnë dhe thonë që shiko se kemi të bëjmë me 2-3 gjëra të vogla që do duhet i shohësh te specialisti, se sekreti është kapja herët e vështirësisë. Sot Ensari është 16 vjeç dhe shkon në klasën e 8. Ai ka çrregullime të spektrit autik dhe dëmtime të funksioneve trupore. Nëna e tij na tregon se ai ka pasur së fundmi një incident në shtëpi. Më ka fish zafën, do më thënë marrëzu, për i katit 2, ka marrë i vigën, edhe ka ra 16 shkallë rok-rok. Ka qenë i bam shumë i dzimë, pata da me shku në Tiranë, beton kam 6 muaj me mbledh paret me shku me i baj vizit djalit, në rrugë me tana. Në disa familje që vizitojmë në zonën e Vaut të Dejes, na bën të kuptojmë për masat e vërteta të autizmit dhe diagnozave të tjera bashkëshoqëruese. Marte Bacina thotë se në FIS ka edhe persona të tjerë që kanë probleme shëndetësore. Ajo kujdeset edhe për motrën që jeton me të dhe që ka probleme të shëndetit mendor. Motrën time kam 60 vjeçë të smunje. Do më thënë me la, me shplat, gjitha shërbimit kam ja ba, edhe djalit, edhe motrës. Po motrën e kam këtu, djalin e vllat në sindrom ndau, vllai aksident ndjesh ka pak pot edhe dorën. Pra jena shumë të mërziton, kena shumë halle. Vëmendja duhet jetë akoma më e madhe sepse numri është vërtet shumë i madh. Prevalenca është kaq e lartë sa vëmendja duhet jetë më e madhe edhe në ato gjëra që bëjnë diferencën. Për shembull, identifikimi i hershëm që tek vizitat e para kur fëmia bën tek mjeku specialist, tek pediatri, tek konsultoria. Si që u theksua edhe pak më sipër, nuk mjafton thjesht trajtimi, por nevojitet të luftohet fort për parandalimin. Të paktën, faktorët mjedisor i kemi në dorë, apo mënyrën e të jetuarit të nënës. Faktorët ndryshëm janë për shembull mosha prindërve. Sa më e madhe mosha prindërve, aq më shumë rritet mundësia e autizmit. Kemi ndotës ambiental, që po studiojnë shumë, qoftë që ndotës urban, pra nga trafiku, nga ndotja, nga grimësëza të vogla e me radhë, qofshin ndotës industrial, që kanë bëjnë qoftë me jetën e fëmisë kur lind, por mund të ketë bëjë edhe me nënën përpara se sa të ketë hyrë në shtatzanie. Studimet kanë treguar se disa forma të autizmit mund të trajtohen. Madje janë të shumta rastet ku trajtimet kanë dhënë rezultat mbi pritshmëritë. Por ajo që konstatohet fatkeqësisht në mjedisin shqiptar është refuzimi i prindërve për të pranuar problemin shëndetësor tek fëmia. Ky përbën një faktor të thellimit të problemit rastet kur konsiderohen të lehta. Ekziston shkencërisht që fëmijët e trajtuar intensivisht në forma të lehta me kaq orë në ditë, me një supervizim intensiv etj. Mund kalojnë dhe në atë që quhet mëkëmbje nga autizmi. Nuk janë raste të shpeshta, po ato që janë ekzistojnë. Por raste suksesi për mua është dhe kur ti lëviz dhe nga aty ku je, nga ajo rëndes që ke, në një tjetër nivel. Një betejë ende për të bërë është veçanërisht me prindrit që bëjnë mjaft rezistencë, si fëmijës së tyre të mos i vishet një ngarkesë negative në qoftë se ai ka shfaqur simptoma apo është diagnostikuar
me çrregullimet të spektrit autik. Desara është 14 vjeçe. Ajo është diagnostikuar me çrregullime të spektrit të autizmit dhe prapambetje të rëndë mendore. Në familjen e saj ka edhe 2 persona të tjerë të smur, gjyshja, e cila është me sklerozë, dhe xhaxhai që ka probleme të shëndetit mendor. Të gjithë jetojnë së bashku, nën të njëjtën çati. Fatbar Salja, me bashkëshorten kujdesen për ta, secili me specifik të ndryshme nga tjetri. Po të hoxha kanë shokë, se më thonë, me të mendore të shumë, dhe ata është gjimia, nuk dhjo që me thonë, kam edhe nanën. Kja edhe aja mendore, po të është aranun shumë, se më thonë shokë. Të ka aranun shumë si tip skleroza, se më thonë ty ka kap pak. Edhe e mbote dyja bashkë. Por zotën, bëllë vështirë është. Me kemë morë po, me vojzën, me nanën, me hoqën. Desara shkon çdo ditë në shkollë, edhe kur nuk është në gjendje të mirë shëndetësore, sërish nuk e hiq dorë nga shkolla. Për shkak të distancës së gjatë nga shtëpia, Jati në mëngjes e dërgon me taksi, ndërsa pasdite kthehet në këmbë. Marri taksi 2000 lek vjeta me që dhe atë, kurse ka vjen këmbë, kur ta marrin taksi. Kja s'mon të rejnë shpi, i ditë më kënë e smurë marru me të të mësimi i shkollë se respektojnë mësuesat. Atje të zonësit e kanë afru, shokët dhe shoqet e saja kanë afru shumë. Se kur kanë pasë të në kësmoq, ja dhe fakt. Në pamje të parë, ajo është një vajzë e qeshur dhe e qetë. Por jo gjithmonë ndodh kështu, tregojnë familjarët. Jati tregon se kuptoi që diçka nuk shkonte me vajzën, pasi ajo përfundoi kopshtin dhe kështu e orientuan për një kontroll të specializuar në Shkodër. Ta edhe kopshti mirë bëll, po mos i marrë kopshti, e çuam në klasë parë, filloi da kështu da shtetësime, da nuk kuptoi dhe kishte ka frikë. Fishek zjarët e kapsohë dhe ka frikë shumë. S'ka ba ditë me shkru, me liu 2 fjali bashke. Ma sa nej konsultu me në atë orientune në Shkodër. Për 2 vite me radhë, 5 ditë javës, Desarën e dërgua në terapi intensive në Shkodër, duke synuar për mirësimin e gjendjes shëndetësore. Kjo terapi intensive u bë e papërballueshme për familjen dhe në këto kushte reduktuan ditët dhe bashkuan orët si një formë për të kursyer paratë e rrugës. 2 vjetë gati, 5 ditë e javës, 40.000, 50.000. 10.000, 40.000 rrugët, 100.000 lek vetëm për Desarën. 2 vjetë reshtë. Masë mas 2 viteve me shkurtu shpenzimet e rrugës, 2 herë një javë ka 2-3 orë. Vajza ka nevojë edhe për ekzaminimin e këmbës, pasi ka pasur shqetësime. Ekzaminimet janë mjaft të shtrenjta, ndërsa në shtet nuk kanë mundur t'i kryejnë pasi mungojnë aparaturat. Për fizioterapi, për gjithçka, edhe kamil dhe më shokëm të pas me abo një analizë të shtetënore ashtë aparatura prishën. Të private, tha ma lira, tha banë, tha 1.200 euro. Kome mori 1.200 euro të shku me të për ditë Shkodër. Në prapjen masive të autizmit, veç faktorëve gjenetik apo ambiental, ndikon shpesh edhe neglizhenca e prindërve. Në mjaft raste, konstatohen se prindrit synojnë t'i martojnë fëmijët kur arrin moshën madhore, edhe pse mund t'jenë me aftësi të kufizuara. Kjo është një sfidë më vete për shtresat që ju mungon informacioni apo kanë kulturë të dobës sociale. Ligjërisht, martesa e personave me autizëm nuk ka asnjë ndalesë. Përjashtim bëjnë rastet kur autizmi bashkëshoqërohet me çrregullime të shëndetit mendor. Në këtë rast, një martesë apo bashkëjetesë nuk është e lishme, edhe pse nuk mungojnë raste të tilla të raportuara. Por më tepër në rastet kur persona të tillë, të cilët vuajnë nga problemet të shëndetit mendor, kanë kujdestar, atëherë në mënyrë të padiskutueshme që ata nuk mund të kryejnë disa veprime të cilat ju njeh ligji qytetarëve të tjerë. Dhe në rastin e martesës dhe në rastin e bashkëjetesës, duke qenë se pasojat e fëmijët janë të njëjta dhe te shoqëria pasojat prapë janë të njëjta dhe shteti ose ligji nuk i ndan efektet e martesës dhe efektet e bashkëjetesës. Në disa raste, prindëri duke parë që vitet kalojnë dhe ata mendojnë vitet e pleqërisë, tremben se çfarë do ndodh me fëmijët e smur që mund të lënë prapa. Duke menduar si një zgjidhje, vendosin t'i martojnë,
me shpresën se do të sjellin në jetë fëmijë të shëndetshëm që do të kujdeset për ta. Por në të vërtetë, ka rezultuar e kundërta. Drama vetëm sa është thelluar. Në fakt, ne kena pas edhe raste të cilët kena pas martesa mes individëve të cilët kanë qenë me probleme të shëndetit mendor apo po dhe fizik, dhe është pa që dhe pasardhësit e tyre kanë problematika të tilla. Dhe sigurisht që kjo përbën një sfidë më të madhe për ne. Ata mendojnë çfarë do ndodhi me fëmijët e tyre nëse ata nuk janë jetë. Është vërtet vrastare ndonjëherë të mendosh në ndërgjegjen tënde që do duhet të kem një fëmijë tjetër që të kujdeset për fëmin tim me autizëm. Dhe kjo mënyrë të menduar dhe kjo llogari nuk është as e drejtë, edhe prindit shpeshherë kuptojnë këtë gjë. Dhe kjo të lëndon. Ndoshta më të drejtë prind mendojnë që ku do i laun fëmijët e mi ose ku do i qasi unë kur unë mos t'jem i aftë për të kujdeset tjerë dhe shohin ndoshta si një alternativë. Por mendoj që për t'i ardhur më tepër në ndihmë në këtë pikë, e vetmja gjatë që mund bëhet është vetëm nëpërmjet sensibilizimit. Kur kemi bashkëjetesa apo familje të cilat pavarësisht se nuk kanë kryer celebrim, të dy personat që jetojnë bashkë janë me probleme të shëndetit mendor, atëherë është detyrë e këtyre institucioneve që të ndërmarrin hapa të caktuara për ta zgjidhur situatën dhe për të ndërhyrë që mos kemi, siç e thash, pasojat e tjera më të rënda në të ardhmen. Nga pikpamje ligjore, martesa dhe bashkëjetesa trajtohen njësoj, pasi pasojat janë të njëjta. Në rast të problemeve të çrregullimeve mendore, është tërësisht e jashtëligjshme. Shpesh prindërit apo kujdestarët marrin këtë vendim sepse nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër. Ata vendosin të rrezikojnë, duke shpresuar në mrekulli, pasi nuk ekzistojnë qendra për kujdesin e fëmijëve me nevoja të tilla të veçanta. Kur ata të mos jenë në jetë, nuk mbetet askush që të kujdeset. Meraku më i madh që ekziston sot tek prindrit, që është ankthi më i madh, është kur arrin një moshë të caktuar mbas moshës 10 ose mbas adoleshencës, është ku do t'i çojnë fëmijët e tyre. Ku do përfundojnë. Instancat shëndetësore duhet të lehtësojnë familjet dhe të ofrojnë shërbime shëndetësore ditore, multifunksionale, të organizuara në grupe të ndryshme. Këtu duhen përfshirë të rriturit, të cilët janë lënë jashtë çdo përkujdesjeje edhe nga sektori privat që ofron këto shërbime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull kanë qendra rezidenciale që merren në mënyrë të dedikuar, sigurisht që do duhet të jesh i siguruar, siguracionet një pjesë e mirë mbulojnë ata, e mbulojnë siguracionet, po një pjesë kontribojnë edhe prindrit, ku ofrohet shërbimi rezidencial. Gjatë takimeve dhe komunikimeve, konstatohen një sër problematikash në mesin e familjeve që kanë persona me autizëm, por kryesorja mbetet mungesa e shërbimeve. Pavarësisht numrit të lartë, duket se nuk është ndërmarrë asnjë hap nga shteti shqiptar për të ngritur shërbime për këtë kategori. Të gjitha ata fëmijë apo të rritur që janë të diagnostikuar me çrregullime të spektrit autik e kanë të domosdoshme terapinë intensive, e cila mbetet e papërballueshme për familjet që janë në kushte të vështira ekonomike. Sfida e madhe mbetet krijimi i politikave kombëtare që të përfshin një sër hapash që duhen ndërmarrë. Dhe me patologjinë e autizmit ne dim fare mirë që është përgjithsisht i është lënë sektorit privat të merret më shumë. Kostot nuk janë të ulta, janë shumë të larta, ka vështirësi patjetër nga familjet për të shkuar atje dhe mendoj që është krejtësisht e udhës të shtohet investimi shtetëror. Është një formë vështirësie që kërkon një ndërhyrje shumë planshe dhe kërkon një trajtim tepër intensiv, sidomos në moshat e hershme, shumë intensiv, dhe kur them intensiv bëhet fjalë për minimalisht 2 orë në ditë. Nëse flasim për këtë lloj intensiteti, mundësitë janë shumë të pakta dhe shteti vetë nuk e ka mundësinë ta ofrojë sepse fëmijët janë në numër shumë të madh. Të ngrem politika kombëtare për të ardhur në ndihmë të gjitha familjeve që kanë pjesëtar në gjirjen e tyre që vuajnë çrregullime të shëndetit mendor apo çrregullime të neurozhvillimit, siç është rasti i çrregullimit të autizmit. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, numri i personave me autizëm që përfitojnë pagesë të aftësisë së kufizuar është 2415. Numrin më të lartë të personave me autizëm e ka qarku i Tiranës, i ndjekur nga Durrësi dhe Korça. Nisur nga rastet e trajtuara në këtë dokumentar, por edhe mjaft të tjera,
vjetre se pacientët nuk janë evidentuar në moshë të ershme dhe prindrit janë drejtuar institucioneve private për identifikimin dhe trajnimin. Në kujdesin shëndetësor parësor, mjekët e këshillimores së nënës dhe fëmijës ndjekin zhvillimin e fëmijëve, sipas udhërrëfyesve e protokolleve të përditësuara për monitorimin e zhvillimit të miratuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Nëse fëmia paraqet probleme sipas instrumentave depistues, pjesë e protokolleve referohet në shërbimet e specializuara të shëndetit mendor, ku bëhet vlerësimi dhe vihet diagnoza, si dhe hartohet plani individual i ndërhyrjes. Por a zbatohet ky protokoll në institucionet shëndetësore në të gjithë vendin? Nëse ky sistem do të funksiononte, a do të kishim situatë të tillë në Vaun e Dejes, por edhe në zonat të tjera, ku shifrat janë më të larta se ato që raportohen zyrtarisht? Në 10 qendra funksionale, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ndiqen 2814 persona me çrregullime të spektrit të autizmit. Ministria pranon se nuk e mbulon kujdesin mjekësor për të rriturit mbi 18 vjeç, pasi pikërisht kjo moshë është kufiri për shërbimet që ofron. Qendra Kombëtare Terapeutike dhe Rehabilituese për Fëmijët ofron shërbime të shëndetit mendor për fëmijët e grup moshës 0 deri në 18 vjeç. Këto shërbime ofrohen nga ekipe multidisiplinare të përbërë nga mjek, psikiatër për fëmijë dhe adoleshent, pediatër dhe neuropediatër, si dhe infermier, psikolog, punonjës social, logopedist, fizioterapist, terapist okupacional, terapist zhvillimi, terapist grupi, edukator të specializuar dhe specialist promocioni. Qendra Kombëtare Terapeutike bën hospitalizimin për fëmijët 0 deri në 6 vjeç, ku janë vetëm 25 shtretër. Në psikiatrin pranë QSUT trajtohen fëmijë, adoleshentë dhe të rritur me një kapacitet prej 90 shtretrish. Aktualisht, në sistemin shëndetësor publik ofrojnë shërbim për shëndet mendor 69 mjek të specializuar në psikiatri. Në këtë dokumentar, pasqyruam gjendjen e vështirë shëndetësore në bashkinë e Vaut të Dejes. Shifrat e larta përballë kujdesit shëndetësor të munguar. Nga ana tjetër, nuk është ndërmarrë asnjë hap në rang kombëtar për të përballur me shifrat në rritje të autizmit. Familjet shqiptare janë lënë vetëm të përballen me sëmundjen, e cila ende ka mistere, dhe është në faza studimore në të gjithë botën.